Një dit pasi maturantët përmbyllën ciklin para universitar, radhën e kanë mini maturantët, të cilës sot janë nënshtruar provimit të parë atit të gjuhës shqipe. Nxënësit e klasave të nënta, duke filluar nga sot, do t'i nënshtrohen provimeve të lirimit. Ndryshe nga një vit më parë, kur ato u hoqën nga kalendari i testimeve të detyruara në përfundim të cikleve shkollore. Provimet kombëtare të arsimit bazë për vitin shkollor 2020-2021 do të zhvillohen si më poshtë. Lënda gjuhës shqipe më 16 qershor, lënda matematik më 21 qershor dhe lënda gjuhë huaj më 25 qershor. Shkolla nënvjeçare Halit Uruçi në Belsh ishte qendra pritëse e 104 mini maturantëve, ndërta 50 ishin të vetë shkollës Halit Uruçi. Drejtoresha, sa mini maturant u testuan sot në provimin e parë të lirimit për gjuhën shqipe? Atëherë, sot ishte provimi i parë, në fakt ishte një ditë me plot emocion për mini maturantët, sepse kemi kaluar dy vitet vështira, dy vitet pasakonda pandemie dhe ka pasur vështërsit e veta. Kanë qenë gjithsej 104 mini maturant që janë testuar sot në lëndën e gjuhës shqipe. Si shkoj një është marrë? Çdo gjë ka shkuar sipas rregullave, ka shkuar çdo gjë normal, qetësi sipas të gjithë procedurave të nevojshme. Ndërsa për sa i takon nxënësve të pakicave kombëtare, ata zhvilluan më 11 qershor edhe provimin kombëtar të arsimit bazë në lëndën gjuhë amtare. Çdo provim kombëtar i arsimit bazë fillon në orën 10 dhe zgjat 2 orë 30 minuta. Provimi ishte shumë i lehtë, nuk kishte gjatë vështira, i patëm bërë dhe në shkollë ato që bëm, nuk kishte asë gjë për të trembur, ishte shumë i lehtë. Po, i bërë ato i gjitha, nuk lasë asë edhe një pyetje. Si shkoj provimi? Provimi shkoj shumë mirë. Ishte i lehtë, i vështirë? Ishte i thjeshtë, po ndonjë pyetje vështirë kishte. Provimi shkoj shumë mirë, ishte mesatar, nuk kurse ishte asë shumë i vështirë, asë shumë i lehtë, kurësisht një uri që kemi marrë gjatë tyre 9 viteve. Po, i bëra gjitha pyetjet. Faleminderit shumë. Provimi shkoi shumë mirë dhe ishte shumë i thjeshtë. Bëra të gjitha? Po, të gjitha. Si ishte janë trajnuar? Pyetje me zhvillim me qarkim? Po, ishte edhe me qarkim, edhe me zhvillim ishte shumë të thjeshta. Shpresoj të dalim mirë. Shumë mirë, ishte shumë i thjeshtë provimi. Si ishin të trajnuara pyetjet? Të thjeshtë. Nuk ka sa vështirësi, ishte i thjeshtë. Suksese. Faleminderit. Ishte i thjesht, nuk ishte i vështirë. Për ne ishte shumë i lehtë, gjitha, s'lam asnjë. Edhe ishte mirë. Ndërsa për nxënësit jo kalues në provimet kombëtare të arsimit bazë, kanë të drejtë i japin ato në sesionin e dytë sipas procedurave të parashikuara në rregulloren për zhvillimin e provimeve kombëtare të arsimit bazë në Republikën e Shqipërisë.